Mjafton vetëm një lugë e vogël me mielin e panxarit të kuq për të marrë përfitimet kryesore. Ky miell është shumë i koncentruar pasi panxari është tharë edhe është bluar. Sa më organik të jenë panxarët, aq më cilësor del edhe mielli. Panxarët fillimisht do t'i qërojmë nga lëkura dhe më pas do t'i grim me një rende. Do t'ju rekomandoja që edhe lëkurën e panxarit mos ta hidhni, por ta bëni çaj. Pasi e kemi grirë, do ta hapim në një tavë sa më imët që të mundemi dhe do ta vendosim për të tharë në furrë në 50 gradë në një temperaturë të ulët. Sigurohemi që panxari të jetë tharë plotësisht para se ta bluajmë. I ruajtur në këtë mënyrë unë e gjej shumë praktike që ta shtoj në smoothie, supë apo edhe ujë të ngrohtë ta përgatis si çaj. E kam gati në vazo gjatë gjithë kohës dhe nuk harroj që ta përdor. Shumicën e rasteve unë e përdor edhe si ngjyrus natyral në gatime të ndryshme.